Si ke numëruar, ama? Një 65 dit. Sa i bje? 65 dit, më sa i bje, 2 muje 5 dit. O qa do mënd, që nga qanë? Më i ke që du për fitu s'fitoj të... Por të lamër. Që du në finalen po s'fitoj, aha, po ashtu teme gjithë dhe, ba? Edhe më themo, ma, që du në finalen po s'fitoj. Me t'ikin këto që du në finalen, kopë. Këtë ka duan finale, Allah s'ka në mbas tullësit të maj. E ku të di që asin dhe e bërë gjëmë. Ja, dhe finale... Ti që ky... Tho s'ka me vërë për finale, ta një thot... Kishën e vërë për atë finale. Këri kur je i fort, që e di vetë në loj që je i fort, këtë e support në jashtë në rethi. Për që e do t'i finale? Këri kur vetë e vetë. Pse e lelojnë? A i s'po për në asin gjithë anë. Po më nëvët me shtu e kone? Vati 2 javë, ka dhe njave gjusë para. O lajtë të utë që është bindë, që është fitusë me vetën e vetë. A pa. Majtë e ty. Cristiano. O, Maldo. Kampion. A, dhe fli gjumë, po se lena. Që dhe është nama? Se po ti është ke 4, ti tjetë dhe ajo ke 4, a e leti njëri me më afrua sajtë të më në këto? Ja. Bobe? Po që a thua? Si që? Si që? Luft! Se a do rishë ke 4, ti pëse sërinë në plakë? Po më dharë, ma. Që të thënë? Për zani. Po shku, që të vazhë që... Po për pjotë, ma si mund t'ja vesh da i rjo. Na nekë. Që të ta po shkohë e finale, do me vazhdu? Se zvazhdo në ti? Se dija, përse. Po pëse zvi me në thonë me gojë ti e prasit për shankesën? Për këtë dhe për shankesën? Për ti. Për mua në për? Për normal do fjej gjumë. Su më lini me flejt në gjurë. A dhe që kinë sekundë tua? A dhe që? Pëse zvret vetë me gojë ti? Unë në bërë Cristiano Ronaldo. Po pëse s'tu, a ka mundësi të bëni pak qëtësi? A ka mundësi pra të ma qëtë flisni? Po. Edhe unë së në kronë, hajë qëtë. Po shërë.